Iku dalandusia, ganyazika strati, interpreton Artemis Prifti. Iku dalandusia, iku në mëngjes, më la të mërzitur, por më dha pak shpres. Mosu mërzit fare, ti o miku im, po sa të ngrohet koha, këtu vi, fluturim, në pranverën e ngroht, këtu erdha me vrap. Atje e kam lënë fjalën, se do kthehem prap. Dhe atje kam lënë një fole të ngroht. Tashti un po ik, se këtu bën ftoht. Qielli të kaltër fluturoi për pjet. Iku në vend tjetër. Në folen e vetë.